Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë bën përgjegjës policinë e shtetit për humbjen e jetës së 32 vjeçarit Lear Kurti. Kryetari i PD-s Sali Berisha solli në vëmendje dëshminë e nënës dhe shokut të 32 vjeçarit për të akuzuar forcat e policisë për dhunë ndaj të riut e për të akuzuar qeverinë për fshehje të së vërtetës. Tashmë nuk ka asnjë dyshim se Lear Kurtit i morën shpirtin xhelat me uniformë dhe pasi i morën shpirtin e dërguar në spital. Dhe pasi e dërguar në spital në kundërshtim flagrant, i bën autopsin pas një konsent, pas një prani të familjarve apo të avokatit të tij. Sipas Berishës, kryeministri Rama e ministri Brendshëm Çuçi janë përgjegjës për fshehjen e së vërtetës. Me urdhërt e Diramës dhe Bledi Çuçit, një lloj si shpellat e mafjes më u bën me super urgjencë kundërshtim me ligjit autopsia, vetëm për të fshehur të vërtetën. Me urdhër të Edi Rams dhe Bledi Çuçit, u tha se ai vdiq nga overdoza. U vra për zdyti. Pra vrasi i vërtet për zdyti i Lear Kurtit është Edi Rama dhe Bledi Çuçi me kriminalin e tyre me uniform Ardi Veliu. Edhe kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta akuzoi qeverinë se po përpiqet të fshehë të vërtetën për 32 vjeçarin Lear Kurti. Kjo situatë kriminale që ka mbështetës dhe frymëzues personalisht Edi Ramën ka vetëm një zgjidhje: largimin e menjëhershëm të Edi Ramës, ministrit të Brendshëm apo më saktë zëvendës ministrit të Brendshëm Çuçit, si përgjegjës kryesor të krimeve shtetërore të përsëritura. Meta i ka bërë apel prokurorisë të zbardhë të vërtetën për këtë ngjarje larg ndërhyrjeve apo presionit sipas tij të qeverisë.